Qeveria nuk duhet të hum kohë edhe me tutje duke improvizuar me masa. Për të frenuar rritjen e çmimeve, është urgjente dhe domosdoshme që të bëhet lirimi nga TVSH-ja dhe të largohet akciza për një periudhë të caktuar kohore. Këto ishin kërkesat e PDK-s që u than në konferencen për media, ku paraqitën antari kryesis Bleran Stavileci dhe Arben Mustafa nga kabineti i qeverisë së mirë. Partia Demokratike e Kosovës i ka bërë thirrje qeverisë që të reagojë urgjentisht në lidhje me krizën ekonomike në vend. Sipas antarit të kryesisë Bleran Stavileci, mungesa e masave po bën që familjet të shkojnë drejt varfërimit, punëtorët drejt perëndimit e firmat drejt falimentimit. Qeveritarët e Albin Kurtit nuk do të duaj të silleshin si sehergji. Qeveria nuk është spektatore. Ajo për kundrazi duhet të jetë aktore dhe promotore e zhvillimit. E nëse këtë s'mund të bëj, atëherë minimalisht duhet të kujdeset që qytetarëve dhe familjeve të ndihmoj në përballje me këto kriza. Ndërsa koordinatori i Departamentit për Financa në Kabinetin për Qeverisje të Mirë, Arben Mustafa, tha se ritmi me të cilin po zhvillohet inflacioni në Kosovë paraqet një shqetësim shumë serioz për ekonominë e vendit. Refuzimi për të përdorur instrumentet fiskale në dispozicion të qeverisë, si që janë akciza dhe tatimin mbi vlerën e shtuar, ka krijuar kushtet që inflacioni të rritet me ritëm të përshpejtuar. Zhvillimet në tregjet ndërkombëtare përfshirë edhe zhvlerësimin e valutës euro ndaj dollarit amerikan, sugjerojnë se kriza e inflacionit vetëm sa do të shkojë duke u përkeqësuar. Në situatën e krijuar, PDK mendon se Kosova rrezikon të krijojë një val të re inflacioni.